E di shush ke kushtu pak, ma shumë rëndësi nështë ta se vishë, Jo, shumë si të shumë deshme? s'kam, nuk kam shumë veshje këtu brënda. Realisht nuk kam. Më po foli, prapë të 80% se anë, vë njëm të i foli, qka... Bazosh nga këtu. Po nuk bëhet bazosh dhe unë po ta them. Po vish pak se nuk kena diskutuar se ti jam tranove në kombi në përfundim fjalit. Nuk kena fol për dogjën gustët, e keni folur me gustët. E bën. Sepse të shpar kur hap muhabeti buzëve në tavolinë se edhe unë kam buzë të trasha. Po ti e di çfarë thonë ne këtu në shtëpi për fatin e bukurisë, apo nëse tash bënë shonë për nimet them ato. Po mirë. Po mirë për buzët e ke se të pëlqej. Po të paktën i ke provu. Po ti sa më shesh e ki. Po mirë, a e thu këtë gjë? Po mirë, a të pëlqejnë buzët e vetja? Ma e pa ta. Po normal shumë pëlqejnë. Se të gjithë të kosi, i kam bërë, këshu, bën shaka, i kam bërë për... Antonella ma bënë që i ke bërë me operacion edhe një ta kam bërë me aknin, a zishë po... Drejtë ka. Cheers. Sa bërë, cheers. Bro. Bro. Sis, një pjesë sis. Okej. Okay. Jipi. Është ta dhajote. Në halis më mbëllqy pak shqyë. Fesh. Vlejma dhe më ndonë shumë për ne. Jo në tip që së... Bëj një pytje. Po. A më ndonë se të përshtate mund të si tip? Jo. Së përshtate? Ndo sa në jo. Pse? Si do mos që... Më bë nervoz për sa nëse ty të kesh, apo dinë tani është kisha më bë nervoz tani leves luin kryp. Se kështu që te po. Për shembull çfarë mendon që më të përshtatem mund të se ti çfarë gjërash? Po s'di ti buhesh pak më pak nervoz. A vjen, jo, nuk. Ç'më thon? A faktën dinë më na gjë situatë, unë kur bëna nervoz ti rrim më e qet. Abden, të si merë sanë, të që le gjithë që marrën e din dhe që shkur t'jem nërdoz për një me, e din për të prejek na. Abden, veç në sanë me ty kur një së kësha mujtë me bu. Që është? Ose të pak të në kësha bu, po ishtë dosht me bu një dhumë shumë të modhe dhe me post një shtratë gjosht me gjosht, abden. Se me ty nuk flejmë. Qa si shtratë ti nuk flejmë. Pse se në vizë shumë? Se jetë mërshme. Të më thonë njëri që lëvizë 913 herë mrena 2 minuta. Edhe mu më rritujnë që ato se në sënë koncentruna me flejt. Ta më qëre për shambull pronë. Më shelë që asu, 10 sekunda, vishë një diçka e nisha qëtë. Tu krua. Mu më rritujnë që ato se më dekoncentrujnë. Edhe më ndejën e si njëri notën që jem dënuk të përshkak gjumit, e disha që nesërën më nxesë kur shuna ishë. Së më bëjë këtë gjëmë, plus ti ma ke prish gjumën bërë, me shro fjallia, edhe fjalla. Sa përshë a onë? Apo ta përshë a se ti po këtë hisja? Kjo është problemi që më pengun, më një mësu me flejtë në banë e stemë shumë gjënë. Kjo të ndetë? Me flejtë shumë, flejtë kesh një farfurë, me se shtrena shumë, i lokumë, si... Pa. A përni që shkëm qësh një naratë. Pa. E atë, në këtë shtrotin këto nuk pekina. Po ke dopion? Hapsir. Ndopion po, po kur... Këmë dhënë mundësi dhënë dhe trikë sa të fleshë ndopion? Po, ama une, kur pëtë adho mundësin ty me flejtë, ndopion për thuj ju. E ti po flejnë atë dytë bashkë në atë shtrotin që është... Një minutë. Këso shkje? Êshtë sa kjo të avellina? Kështu që, bëqë atë Lucianë, që kështu për një shkje shumë... Në përshtatër si ti. Në vërdet? Po. O. Ku i pëlqen më shumë ti bëjnë masaj, pra në meridioni, ja të ma buni masaj e hekë, majicën, bluzën, sa është kërirë dhe për zarë? Edhe dhe që që amë bodhe. Masaj e këm... e këm një vend shumë preferume. Jo, shper, do të shkështë sa ku më pëlqen më të më bësh masaj. Jo më për ty. Atë ku më bënë alë masaj është ti kështë të bravër se është ti jo. Ti si e pare romantik? O, i si romantik që më shtë të fare. Ti si as nga i tipi që... Okej, okay, jem mundu ma ato tujat, po... Jo, s'dijun, edhe jem shumë i sinqertë, dhe me thunë jem gjendje... s'ko di... Si e? Që unë atë sot s'ka di me vunë, gjendje normale. Si, këtë gjënë, me mush gota, dhe shof. Di, se pas datë natë, kur bëm lojnë me tekila, i mush e unë gjatë ditë kozë, nuk duhet a bësh ti. O, e di, po është dhe që nuk... Gzuar. Që se njeri, jam, po pse e kështu? Po se di, nuk kom qyrë filma romantikur.
Se njërë që ati shpiru... Nuk të të thot, njërë ju është vetë. Jo, shiko, asë të shamë... Nuk jo, që me bu... Kom qef me ditë, po dhe me thunë pa më thunë, vish... Asë unë sësë jam nëjë super romantike, po... Më ndoa. Jo, po në të pak në të senet elementore... Ti si dinë pare. Hish. Po, që ke... A më ditë që po ju, oke, ta shë kuna i pëlqej, pëlqej që të që shë jamë. Kom posë lidhje, për fatë mirë. Jo, më ndoa. Edhe shka që në arsua që në aprish romantizmi jenë, ndaj tyre. Pa, mi më dhe po pisha ka. Po, e di... E që ajo është arsua pëse... Nështë ta që unë në me me thunë edhe kështu nuk jam shumë person që... A pëdhe një presionuna. A pëdhe në më që di, di shka... Qa si njeri jam dëshjush. A për shambull ledre që orë dhe atë në atë surprizë. Qështu e kështë shabë dhe. Pjem, jo pjem, kemi surprizë për dy persona, pjem dhe Dax, ka orë dikur të vizitoj, shojmë videon, bam ledre që Arbona që prezentej, unë vishë e kështë shabë dhe qështu bëjshka. Se nuk di, a për dhe si jam unë e, ah, oh, ku, ku, ah, zdi, që ashe si fëmijën kur. Betona në zëtë pe fëmijën qështë njeri. Dëshjush qështu më vjen, po shumë e tjere që ashtu jemi. Kesh në shta, po prapë e këmat, Kështë e kolla, si të shumë. Kuj pëlqen më shumë t'i bëjnë masajë? Qa dhe t'i këshumë bu masajë në bashkë. Po t'ju në rikose? Po, në rikose. Se t'i këshu e? Në rikose është përgjera të kota. Jo, përgjera të kota. Ne, mos të fillojmë, të lutem. Se unë përshejo shumë të gjënë. E do në tepër, vjen t'u pivin që dhe me thunë shpi. Në basë është efektin? Vazhdojmë? Si se përno? Se më rrasë të dapëse. Si ti nuk bënë, ti edhe një gotë edhe më nuk pente. Jo, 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 shka. I gjithës e atë dita nuk do të apoja masajën dhe bënë në gucët e tjo, edhe nuk do të bënë një kosish masajën dhe bënë në veqë dhe eshë. Gjithës e si. Dhe të alëm. Ku më bërqenë mua të bëjmë shë masajë? Koka, për shupëzoj. Ozo të kënga. Unë e kom qef shumë vdes për këmë. Për? E di e kam vërë nërë. Dhe në sidomos këto të zogu i këmës, që jetojnë a i thënë adjo? Kyqe. Kyqe, po në i thënë a zogu i këmës. Që ato më i shtypë, unë e dhe me thunë veç që mendë. Një, po më si thuj se më basa mund që dhe në parë. Okej, unë falë, po, këtë e drejtë. Si të shohë, unë e shkruva ti më në dhe që kjo është. Një, po pita është të shkruva ju, po pre. Masaj në fytyrë. A i në ofra jo? Po, dhe i diku. A dim se u bazuha në kupë, se të shathon fytyrë, jo sakon ishë bëni tretmonin për kësi fytyrë shumë. Jo, më përqenë ato masaj që bëni fytyrë. E di, ama nuk, une se përfshiva masajnë që bëni fytyrë që ato tretmonin që i bëni do me dhe vërë qenë. Një, ok, përfshive kokën edhe koka. Po, që va. Ka me tabu dhe. Bro! Jo, kështë kështë, bro. Bro? E jo. Mirë i nga të shku, bro. Po. Po është të më këtë. Sa kindera pas kam në ngërën këta? Atere, më ra prap kënga preferuar, por bëje ti për mua, duke qënë se ishe dyherë. Ka një gjë që unë këtu të bëllaj madhë, kur s'kam kërkuar këngë? Nga ju e preferuar nga një limonë në në kënë. Ose italisht, të di. Po italisht nuk di, por italisht... No, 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 mendoj një qatë. Më kam shumë kënë të preferuar. E, po ta është të probleme. Mendoj një që ti. Për mendoj të rësh, që ka emnin... Mos ma thua, i thirë shkuaj. Për që a di emnin, për që ta po të thëmë. Mos ma thua, unë e avën emnin e kongës. Kuptu të kongë të mija dërë qenë ketë, që e kënë alë shu ndërdëli, së duke në gjua. Po, që ku emrin kënga yllit që pëllëshujmë të në mëngjes një ma fale, besë... Se ditë i dole. Qa jo, po që a di asë në ditur. Kënga preferuar është e momentit në shta, pa po dënë all of time. Po që a di emrin. Asu sa di, po që e shkoja një pjesë tekstit. Thank you.
Prit. 3, 2, 1, go! Mos e kse.